Ndërsa opozita flet për përshkallëzim të aksionit politik dhe domosdoshmërinë e krijimit të një qeverie tranzitore, kryeministri Rama i ka cilësuar PD-n dhe LSI-n si parti zjarrvënëse. Referuar ndryshimeve në kodin penal, ai paralajmëroi opozitën që të mos bllokojë rrugët dhe të mos prek policinë e shtetit. Nuk mundet dot që ne ta pranojmë si normalitet organizimin e bllokimit të qëllimshëm në mënyrë sistematike. Prekja me gishtin e vogël të uniformës blu do të adresohet pasnjë ekuivok në paketën e re të ndryshimeve në kodin penal. Deklarimeve të opozitës se në Berlin nuk kërkua shtyrja zgjedhjeve, Rama ju përgjigj duke e cilësuar një gënjeshtër të madhe. U tha dhe që mua do më kërkonin shtyrjen e zgjedhjeve apo do më të rishin veshin për zgjedhjet pa pjesëmarrjen e humbësve të arratisur nga procesi, për të mos u përballur me votë në 30 qershor. U them se nuk më zuri veshi jo asnjë kërkesë apo kapje të kësaj natyre, po asnjë fjalë. Kryeministri tha se mesazhet që përcolli samiti i Berlinit për sa i përket rrugës europiane të Shqipërisë janë keq interpretuar jo vetëm nga opozita, por edhe nga media. Po është sigurt se kemi çuar Shqipërinë në derën e paradhomës Bashkimit Evropian, pas cilës zhvillohen negociatat brendësim.